Vëlla i dashur dhe motër e nderuar, ja jemi në muajin Ramazan në këtë muaj të bekuar. Secili prej nesh duhet të çohet në syfyr, ngase kështu na porosit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ku thotë: "Tasahharu fa inna fi sahuri baraka." Çohuni hani syfyr ngase në syfyr ka bereqet. Pse ka bereqet? Ngase ky është një moment ku besimtari e ushqen trupin e tij që nesër të jetë më i fortë për me adhuru Allahun subhanahu wa taala përmes agjërimit. Po ashtu, nga dobitë e tjera të syfyrit është se me këtë veprim Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka synuar që besimtarët t'i kundërshtojnë dhe të dallohen nga ithtarët e librit. Thotë Resulullah sallallahu alaihi wasallam, "Faslu ma bejne siyamina wa siyam ahli al-kitab akletu sahar." Dallimi mes neve mes agjërimit tonë dhe agjërimit të ithtarëve të librit, pra hebrejve dhe të krishterëve, është ngrënia e syfyrit. Andaj mos e le asnjëherë syfyrin, çohu, ha syfyr, lutju Allahut në këtë kohë për të mirat e kësaj bote dhe të botës tjetër.